Jo, përshëndetje, Luana, mirë se edhe me një video të rej. Unë jam Usame, edhe këtu që sheni të pa, nuk jena të lujt Roblox, jena me video pak më ndryshe, jena të lujt Lego, dhe me thonë Legacy of Dark Knight, dhe me thonë Batmanin. Këtu fillojmë të shëllujmë Batmanin, jeni të pa këtu "Go to the garden", okay, let's go to the garden. Allow me, sir. Këtë me thonë djem ka një muj që ka dalë kjo loj, se disa. Unë tash për bëj, për luj për juve. It's gotta Okay. be around here. Locate anything useful nearby, okay? Hey, I think I Se pa hire, preka Windows button. Okay, do me thonë color këta. Capes are so cool. Alfred, do you know where my hat is? I last saw it around here, Master Bruce. Okay, për lip kapelën djem kje. Now, where on earth could it Që be? kapela ka ka? And I saw you with your goggles on earlier. Right here Ju at the goggles. summer Goggles djem janë do syza të vogla. Ja bëjmë skip. Djem që këtë pjesë e ku mësosë, se ne? Baby. Po nisa për fillimit. Me bo një video për juve. E, ta shim këto. Found the goggles. Okay, goggles e gjetëm, tash edhe kapela na Now I duhet. just need to find the hat. Shkoj me marrëm edhe kapelën. Ku e më kapela? Qej. Te kjo e gjelbë këta. I'm rather good at finding things. Okay, collect. Dad, look! I found the hat. Out of the darkness comes. Gjem, qëtu në, po mi bo qëto skip, se shumë gatë shkon. Hey, Se ku mësos që këtë pjesë, ta shkon e merr kapelën. right? Yeah, Okay. I know. But it looks so old and fake now. It's a classic. Hajde. Maybe you'll appreciate it when you're a little older. Be careful, Bruce. This part of the garden isn't exactly child-friendly. I'm not scared. You're with me. Tash kur ta marr gjem kapelën këtu, ko me ra. Almost got you. Ko me ra që ti posh. Okay, Bruce. Qënë tash ku vi? Grab it and let's get going. Qëtu të ki pak pusi. Të ki bunare këtu. Yes. There you are. Tash benki. Qa. Tash këtu ben edhe ai. Pi qëtu dhe që arasëm skip edhe ju të regoj tash. Se s'bot se, vetëm ben edhe ja gjunat These guys need to pay for pak what they've pejni done. për me dal. Tash këtu s'ka me bo skip për gja. Hale këtu mu rej duhet. Let them have when the people do nothing. Okej, o të ndaj ka dzu bazikët që shme u rej. Këso. Nënën të këqë. U e rej fare polici mëre. It's the Wayne kid. It's the Wayne Kid. Dhe më thonë, jam jam rrit. Që shëri të e pa këtu. Që ki karakterit që o tash, që ky, është qaj culla që ken në skenat e para. U desh me ja u lan katë skin, po se lash. Më falni një. Me e kuptu lojën, po tash ja u shpjegoj. I'm going to show Falco. Okej, hajde të rejmë këto. You've been through a lot, Bruce, but this ain't gonna fix anything. Opa! Këtu mam shumë për pak me bizbol. Hajde. Hajde edhe ti këtu. A, qështu. I refëm kejt dhe me thonë gjem. You got spare Okej, head, hajde I'll të give you shumë që that. bo tash. More than your old man, anyway. Djem, që ky që jeri të e pa, jo Bruci, se ky jo mëne, qa i vogël ky, që ky Carmin është shumë i fort. You'll see. Dhe me thonë është i fort me shtet, me polic, me në tana anë të është i fort. Dhe me thonë edhe gjyqtarin e vetë e ka. Now I wouldn't have a second's hesitation. Në këtë qytet, do me thonë këti Carmine, që që ti plakët, në këtë qytet i frigohen ketë. Now, I vetmi që se frigohet është Bruce, që ki karakteri jem, Batmani do me thonë, që ki Bruce. I vetmi që nuk i frigohet në këtë qytet. Se Bruce-it ja ka myt babën, që ki Carmine, që ki plaki, Carmine ja ka myt babën Bruce-it. My name is Raz Al Ghul. Falni, jam se fyti. I have a particular sense Tash ky rast që sheni të po, edhe që këtë rastin, for people like Carmine Falcone. E fton këta, I can offer e fton këtë Brucein në ligën e vet. Tash ka më naftu në ligën e vet ky. Sounds like a metal band. It's a league. If you make yourself more than just a man, if you devote yourself to an ideal, then you become something else Tash na ndërgon ky And that thought- is a me gjetë një farë lule There is a blu, rare blue kaltër, flower that do të me gjetë atë lulën e me atë qu. Tash kena me dalë edhe aty, kena me dalë bring it to me. një farë veni në Antarktike, dhe në malin, është këtë borë, këtë akull, ftoft. The League of Shadows. Që tash janë nis në qëtë këtu djem. A, pi dej këtu e kum lujt, ma ta nesë e kum lujt. Hajde shkojmë tash. He më budal me më dal, të e pas këtë pishok grapplerin i përdor ata climbing. Pas një arsye. Seeking a rare blue Që dhe më thonë rare blue flower, do të me shku me marrë një farë lule blu. Flower that only grows on the peaks. A, edhe kjo njët, edhe kjo vajza njët pedika. Edhe kjo pas ka orë për qatë sen këtu. I will find the flower first. You can barely use that thing. No, wait! Edhe kjo po i njëti se pas ka këtu, ha? The blue flowers grow towards the top of the mountain. You'll never make it that far. We'll see. Kush vëre? Hajtë se shohu kush ka da, kush jo. I ka tje. So, you're here to join the League of Shadows. I am here to fulfill my destiny, not to make idle chit-chat with strangers. Fine, be that way. But you may need my Hajde. help out here. I can't Okej, think dhe of a më thonë këtu single mal. circumstance Që më bejt ka? A dejla që kjo jo. Na e prish jurën, besoj që do të me këcy këtë, ha? A, jo, mër! Që ku pas ka kësi? Pas ka udha pet, pas ka rrugë. Që ke? Ka. Që kjo? What? Si kokë e njerit. I guess not everyone makes it to the top. Ah, që ke lopa? Yaks do. A qa o kjo? The Yeah, Yaks. that's right. You can pet the yaks. Yaks. Qa i bëj Yaks në anglisht më? Ah, build. Ah, do që me bo build këto. A fluturon kjo, që dhënë të? Jo, më farë për fluturun, be që ku në në qeli këto naltë. Hajde tash këto. Guess I'm Ah, getting the that's hang of this grapple. Okej, po na kallzon që shme u bo climbing. At the ledge. Do this, Bruce. Okej. Opa! Kuku, kështu ra. That was way too close. Ma mirë i shkon me pas një farë kontroleri, do të me ble një farë kontroleri me lujt, me kontrolar këtë loj. My Edhe me name is tastier Bruce. mirë, po me kontrolar ma mirë, do me të thonë. Po e di. Talia, though you shan't be using it much. E, Once këto I e have kom that flower, mësu. you'll Oh, never oh, ma me ta ka ishe në rash. Ah. Që ku ka me e të pa? Më edhe që tje me shku. Që ka këtu? Oh, për ku i një kjo dhe? E, tash që me bone? Okej. E, maj. S'po mund është me hip, mu ma bajke s'ki me shkue. You will ne... Oh, që lulja! Oh, ma mëre! And that goat's gonna pick Dejt s'ka. Dejle. buddy. Oh, e hangër, oh, dejle, oh, ko me zanë tash. Too late. Ah, dejle në nanës, ma hangër lulën që mu desht. We must keep climbing. Ma bre. There's another flower at the summit. Ah, We now, huh? there's another flower. Po thot edhe një lule tjetër është. Come on, Bruce. For justice. Uuuu! Qa jam të bo, mëre, dyta herë që jam të ra. Jump, po s'ka desh me bo. Okej. Let's split up and see if you've actually learned anything. A, po shkoj që knejna. Oh, you want a race? You got it. Ah, I wonder what race. Alfred would say if he could see me now. Po bëjmë gara tash kë shko me mëri më shpejt. Bruce, it's proper chilly up here. I win. Ah, ku me i të më, vajte. There's no way our grapples will get us across that gap, especially not in this storm. Grapples. Giving up Në qish so me shku soon. unë atje? Qish me shku më atje? Ah! Që? Ut, ik moj, ut, ik moj. Ah, build, tash e bëjmë build. E bo unë apo? Hajde tash me Well, hikë. this is a totally normal way to climb a mountain. Let's get this over with. Okej, me space, hajde. Hold on. Ah, kjo do me thonë fluturon tash. Po. Si parashut djem. Po, si parashut. Alive! Take shit! A të marrëm Queena. Në bëjmë pare pak. Pretty bad! It is just another obstacle that Hajde, must be hajde. overcome. Hajde, mama. O, ta fajshë nami. Ah! Ah, shpëtum. You okay? Tha se rash. Fine. Let's keep going. This will take Okay, both of us. lift. Come on. Hajde. Ah, unë do shka me bu me space këto, kështu. Me spamirat, okej? Are we close? Se këtu tash, are we close? Grow? Oh, enough! I am not your tour guide. Po. I am here. Ah, lule blu, për një lule blu, kështë ku kena ardhë më rote. Joining the League of Shadows is my destiny Ah, too. ta fajshë nami. Ha, lulja blu, që kjo? Huh? But we both need a flower to access the temple. There won't be another for miles. Ma bre? S'po ka lule tjetër. Oh, që më ka lule plota, ha? Rare blue flower. Plot lula. Oh, ugh. A blejti, mër. Qa u bo tash? A blejti lule, na? A, po. Qëta të lule i ka pru? Që më ka lopën e la jash? What are you seeking, girl? To follow the path of my father. Të follow, ah, të follow. Maybe your father has his reasons. And you, Mr. Wayne, Që lopa? are you ready to begin? Okej, po na vetë që Tiger. a jeni gati për mu shtrua, që këna me bo këtu. Lindy Hop. Ja nisën me kërci. You are skilled, but this is not a dance. Hajde të shohim To qa është kjo. overcome fear, you must study the ways of ninja. Oh, do shka me i mësu Hand-to-hand combat. ushtrimet e këtyre ninjave. Learn to become invisible to your opponent and defeat them unseen. Okej, Or confuse your enemies by discovering the art of shuriken jutsu. okej. Only then will you be ready to face the ultimate test and join the League of Shadows. Hajde të shohim sa qa u të shka bu bo, rada, ja. Very. few people are able to complete their training. There's no shame in turning back now. Don't worry. I have what it takes. You'll see. Hajtë shumë, ke If anyone pësët should be worried, po it's dijone, you, e dënke. Ah, I see our honored guests have graced us with their presence. First, Okej. Ha, see ka mu ref, ha? the most basic of attacks. A kena mu re, ha? E. Dodge shuriken. Avoid enemy projectiles. The shuriken will shine before being thrown. Okej, dhe më thonë që kjo shuriken, që këto që shpishifni këto ninja që i kanë dorë, po thot, ka me dzizlua, ka me bo drit, para se me gjujt, e ty u do shka me i bo dodge, me ju hik, me control, me CTRL, okej? Okej, e mësova këta, shumë e lejtë më kjo. More ndu, more, ka more. Expecting more of a challenge. I assure Ah, që, qëto edhe ishte one. you, taste of things to come. Okay, counter attack. Deflect the attacks back at the enemy. Do not attack my ninjas yet. Okay. Me që, okay? Hajde. I should be countering their attacks. Opa. You must counter their attacks. Do not throw Këtë them. pi mas po ju më shkoj ka gjem. Që? Alo, a? Hajde mër, hajde më qu, hajde më këqy refi kejtve. Okej, fokus, që kemë që s'me pash. Që e kum bo? Opa, a, shumë i fort jam, a? A këtu. Okej, një, dy, tre. Defeat the ninjas, okej, o dëshka me i myt këtë këta, mire. Vjet, bruz, be. Once your focus has reached its limit, it can be Tash. used to devastating effect. Enemy takedown. Build focus by attacking and countering the enemies. Build focus faster by increasing your hit counter. Okej, dhe me thonë sa më shumë që e rokëm, sa më shumë pëna u më shka që ke fokus së posh. Okej, focus takedown. Oh, dhe me thonë, me një shumë e fokus pëzresh e kejt, për mitqe. Okej. Hajde. A, ta shumë të e mësu lojën. Defeating enemies to fill Tu ta shumë të na ushtru që shmu re. Hajde. Kuku ti i prisha kejt, i sakatova. Hajde edhe ti këto. Ufa, milën. Focus takedown, që? fully focus to perform a powerful attack. Hajde. A ka më alo? Edhe një, a? Edhe dy. Defeat the remaining ninjas, okej? Dhe me thënë qëto dhe shka me i rejf edhe... O, s'paska. Hajde, up, up. Shumë easy bre ka kanë këto, o djem. O dhe shka me bo choose mode. Ajo hard difficulty me bo ma rënd. Survived. Okay, well, you both survived, po thot dytë keni kalu. Oh, Lesson one never let your guard down. Numër një, never let your guard down. Opa, që më të mësu tash me ninja këto? Qa jena të mësu? Opa. Parkour djem, ha, jena të mësu parkour. Qa jena të bo këto? Oh. Sa e fort kjo vajza. Kup. Ha, Not bad Mi for a rich tuti. kid. Hec mër. Hec mër, biza jote për më kallzona, not better. Qa ka marrë më ki eksploziv, o ti, uj. You know how to disappear. Raketa, po djem eksploziv. Become truly invisible. Ha! Që, ka dull më ke? We have much to do. Looks like we've got Ah, më në mësu invisible. Ajde se na mëson pjesën tjetër. Okej, djem, do me thonë edhe për mbyllim me kaq videon. Plus, Shpresoj që ju ka pëlqyer kjo video, kjo lojë e mirë, mu është më pëlqy shumë. Nëse doni me vazhdu, bëni një subscribe, like, edhe më tregoni në comment çfarë loje doni tjetër, edhe unë e luaj, nuk është problem. Edhe nuk ka problem edhe mi harxhu do pare për juve, lojën ma re me lujt. Që kështu djem, faleminderit për që ka shku këtë video. Inshallah keni pas shikim të këndshëm. Edhe shihemi në videon tjetër, Luana, ju dua shumë.